Zoti Grabovci tha që po manipulohet këtu rendi ditës, në ndërkohë që këtë po e thot vetëm sepse nënkryetarja që po e udhëheq në këtë moment seancën në shpej lëvizjes vetëvendosje. Në ndërkohë nuk është duke e kuptuar që ky mocion procedural është dorëzuar për fara fillimit të kësaj seance. Dhe ky mocion procedural i është dorëzuar Kadri Veselit, që është kryetari i Kuvendit të Republikës Kosovës, i cili e ka pranuar këtë mocion procedural. Nuk është problemi te Aida, zoti Grabovci. Këtë mocion e ka pranu Kadri Veseli. E ka marrë dhe është zotuar që ta hedhë dhe ta diskutoj në rend të ditës. Mendoj që mos prania e ti në këtë moment është e qëllimshme, që mos me qëllu në këtë moment, që mos me qëllu në udhëheqje të seancës në këtë moment kur ngritet mocioni procedural. Kjo është çështje tjetër, kjo ju takon juve, këtë zgjidh me ju vetë. E dyta, manipulimi me rekomandimet është e papranueshme që në seancën e kalume është bërë një falsifikim i rekomandimeve të cilat ju kam paraqitur këti kuvendi. Duke filluar për gjykatës kushtetuse, e derin kuvendin e Republikës Kosovës, neve po na ndodh fenomeni i papranueshëm i falsifikimit të dokumenteve zyrtare. Në komision është fol tjetër gjë, është folur për rekomandimet originale të 35.000 qytetarëve të Republikës Kosovës. Ato janë originale dhe si të tilla duhet të vendosen për votim dhe për shqyrtim për debat parlamentar në këtë seancë. Neve na kanë ardhur rekomandimet përpunume që shmendojnë disa përfaqësues të komisioneve aty të subjekteve politike, dhe na kanë ardhur rekomandime të ndryshume për nga forma dhe për mbajtja atyre. Kjo është e papranueshme. Rekomandimet duhet të jenë ato që janë të formulume prej komisionit të qytetarëve që kanë organizuar peticionin. E treta, këto rekomandime tash edhe së fundi u shqyrtuan komisionin përkatës. Dhe çka është më rëndësi për neve? Kërkesa jonë është e thjeshtë.